Një pjesë të mirë, një pjesë e parë, një pjesë kualitative, kur ku dhanë tre gola, krijuam edhe disa raste për të shënu. Pjesë e ditë më e dobët, ku e përsërisë shpesh këtë, se në basë rezultatit bindës që e ki pa pak ka një ramje, ashtu që prapë se prapë në fund për ne ishtë në më rëndësi të fitojmë, edhe të mba në këtë diferencën që e kemi në tabelë. Potencuat atë rënjën që bëth në lojë që keni potencuar vetë, e folni këtë me lojtarë dhe pse përsëritet, ose çka duhet ndryshuar që mos ndodhë? Po, shpesher e folin me gjithse, jonë periudat të shkurta, por prape përsëris koncentrimi në ato momente për shkak rezultatit bindës që kemi nuk është në nivel, ashtu që do të vazhdojmë të punojmë në këtë drejtim për të përmesu këtë qështjen. Nëse ka një gjë të mirë te kjo negativja, është fakti që kjo përndodhë vetëm kur ka shkëndija përparësi bindëse, për ndryshe nuk ka ndodhur që nëse rezultati është i përafërt apo 0-0. Po, e vërtetë, është se kur kemi rezultat bindës, është një periudhë, ndodhi kjo edhe në pjesën e parë, një periudhë 5 minuta deri 10, por u kthim shpejt, ashtu që thash duhet të punojmë në këtë drejtim që kjo mos na ndodhi, sepse loja luhet 90 minuta, 90 minuta ne duhet të jenë të koncentruar dhe të orientuar vetëm në lojë. 3-0 pjesa e parë, më pas duke administruar mirë lojën skuadra, duket që ju dha mundësi për të inkuadruar në lojë disa lojtarë më të rinj që realisht kanë patur më pak minutazh. Po, realisht këto lojtarë që i futëm lojë kanë pas shumë pak minuta në lojët e ardhshme. Ka edhe disa lojtarë që janë me minutazh më të vogël, do mundohen edhe aty në qirve dhe të shpresojmë që më herët ta sigurojmë kampionatin, edhe pse edhe me lojtarët ne bisedojmë këtë çështjen që kemi momentale, do me thonë kemi përparësi të mirë të cilën do mundohen deri në fund të ruajmë. Që ato 29 ndeshje, 20 fitore, është kjo rruga e kënaqshme që skuadra në çon drejt titullit? Po sigurisht se fitore, fitore dhe vetëm fitore, sepse kjo bie rezultate. Duhet të mësohena për shkak se ne me të vërtet jemi një ekip serioze me një pronar serioz i cili sigurisht se pret rezultate prej nesh, edhe ne duhet të ashtu të silena, edhe thash këto fitoret janë në basë, ne duhet të shikojmë para edhe të vazhdojmë edhe më të gjë me fitore.